Bar Restaurant Vegetarian organizon Music Live çdo të shtunë duke e filluar nga ora 17:00. Hyrja e lirë dhe vetëm familjare. Për prenotime mund të kontaktoni në numrat e celularit të poshtëruar. Të ftuar janë këngëtarët e mirënjohur Alma Velaj, Ben Gojaj, Clarissa Filippi, si dhe instrumentistët Arben Dema dhe Emiliano Lekaj. Ju mirëpresim.